Kryetari i LSDM-s Venko Filipçe sot tha se një lider i partisë politike shqiptare e ka quajtur si humbje kohe thirrjen për takimin e liderëve. Kam thirrur në takim të gjithë kryetarët e partive politike dhe të kujtoj, kryetari i një partie shqiptare tha se do të ishte humbje kohe dhe tani po na akuzojnë për një lloj takimi monoetnik, tha Filipçe. Këtë e theksoi kryetari i LSDM-s Venko Filipçe në përgjigje të pyetjes së gazetarit lidhur me akuzat nga bloku shqiptar i partive politike se takimi i djeshëm në qeveri me kryeministrin Mickoski ishte plan për bashkëpunim monoetnik. Në atë takim kam përfaqësuar LSDM-n dhe kryeministri Mickoski VMRO-n. Jemi takuar si lider të dy partive më të mëdha në bllokun Maqedonas. Në të njëjtën kohë kryeministri Mickoski ishte i pari që e pranoi ftesën për takim pa asnjë kundërshtim, tha sot Filipçe nga Strumica. Ai edhe një herë bëri thirrje publike për të gjithë partitë politike të organizojnë një takim të liderëve. Filipçe theksoi se askush nuk ka të drejtë të akuzojë LSDM-n për politika apo qasje etnike apo nacionaliste, duke pasur parasysh se në bordin ekzekutiv të LSDM-s është një shqiptare, një grua muslimane maqedonase, ndërsa në periudhën e ardhshme do të jetë edhe një rome.